e vetmi që ka mundur të të gjendet edhe të rezistoj, ka qenë pikërisht për këtë arsye, se nuk ka pasur faqet e para, nuk ka pasur dhe nuk ka pas shumë indicie që ky libër ishte i shkruar në shqip, sepse po të kishin rënë në gjurmë që ky libër është shqip, edhe ky do të kishte pas fatin e kopjeve të tjera. Kjo e ka shpëtuar këtë kopje dhe prandaj kjo është historia që është vetëm kjo e cunguar. Që që në atë kohë cilësoheshin për arsye se të shkruaj librin latinisht, ishte periudha e protestanizmit në Evropë, lëvizjeve radikale. Te paragrafi 2 në rjeshtën e parë mund të lexohet Don Johnny i biri i Vitek Buzukut duhet kujtuam shumë herë. Duhet pamun apo duhet kujtuam? Duhet kujtuam. Ashtu. Është gjua jone se mund ta. Nuk është ndikluame. Janë sjell nga Justin Rota në 29-të. Letra është fotografike, janë të gjitha fotografi dhe janë lidhur në bibliotekën e Vatikanit, i ka sjella në Shqipëri dhe janë sot pjesë e fundit të bibliotekës kombëtare. Këto dy kopje kemi, tre kopje janë bërë, fotokopi në atë periudhë, nuk janë bërë në fotokopi të tjerë, si janë bërë të tjera. Pastaj në kronologji kemi gjithë autorët që janë. Bogdani është pjesë e tjetër periudhe. Po, po, po. Janë datojnë 1600 votimet e tyre, 1650, Kapçoni, Miri, i Torime, interimo ad appare Torime, ameno, ameno, lanciremo, lanciremo, Torime.